këto skena, çfarë simbolizojnë për ty? Po, fatkeqësisht, Osmania nuk është se diçka që më çudit, se ajo që pam dje është materializimi i dhunës që ne popsojmë për më shumë se një vit e gjysmë, e cila si dhunë ka marrë forma nga më të ndryshmet. Pra si e tillë, gjëja ajo që ndodhi dje është thjesht një ngjarje e radhës e një grupimi minoritar i cili të paktën, ndoshta kjo është një prej avantazheve, sepse duhet munduhemi të shohim në këtë gjithë debatrahur aspekte pozitive, të paktën çorri hipokrizinë e atyre individëve që më në fund treguan që edhe pse në dijeni të plot se janë një minoritet i madh në Partinë Demokratike, janë të gatshëm që ta çojnë deri në dhunën më vizive, më të pashme që është dhuna fizike. Unë, me thënë drejtën, u çova në gjes edhe pasha te lajmërimin e Partisë Demokratike në Facebook edhe merdi deri diku qesh, se është fatkeqësisht asnjë gjë e re nga grupimi Lulzim Bashës. U bë një lajmërim në mes të natës, siç është bërë gjithmonë që ne kritikojmë, ishte publikuar vendimi pa firmën e askujt, pa numër protokolli, as W-t nuk e kishin hequr nga i vendim, pra nga kjo aspekt asnjë surprizë. Ajo që unë shpresoj, se edhe një herë duhet mundohemi, sepse jemi në një periudhë shumë vështirë, duhet mundohemi të kapemi mbas disa aspekteve që mund të jenë pozitiv për të ardhmen. Ajo që unë shpresoj është që ai grup deputetësh të paktën të jenë hapur sytë për çfarë ata kanë bërë pjesë deri sot, çfarë hipokrizie të madhe është bërë pjesë, sepse nëse mbani mend, gjithmonë grupimi Bashës, nga që nuk kishte bazën e partisë, mbështetej mbi idenë se kishte deputetë dhe se deputetët përfaqësonin në vullnetin e partisë, gjë që sigurisht nuk bie tërësisht dakord, por pak edhe këtë hipokrizi u thy. Ata deputetë e panë që janë përdorur faktikisht vetëm që të mbështesin një rrugë minoritar brenda Partisë Demokratike dhe shpresoj që tashmë pas kësaj hapje sys mbas kësaj momenti kritik që ata kanë përjetuar, ti bashkohen shumicës Partisë Demokratike, nuk është asnjëherë vonë për të bërë gjën e duhur për gjithë ata individ që janë gjithsesi pjesë e Partisë Demokratike, të bashkohen.